Ministri i Brendshëm Tavlan Balla zhvilloi një takim me strukturat e forcës së posaçme Shqiponia, ku nënvizoi se policia nuk është e fortë duke qenë arrogante, por kur zbaton ligjet dhe i trajton qytetarët të barabartë. Balla foli edhe për një plan masash në të gjithë territorin për të quar para drejtësisë personat e shpallur në kërkim. Detyra juaj është që gjatë gjithë natës në të gjithë territorin e kryeqytetit të zbatoni ligjin dhe natyrshëm që të shkojmë nga mbrapa gjithë atyre që shkelin ligjin. Në Tiranë kemi një numër të konsiderueshëm personash në kërkim. Dhe detyra jonë është që këta persona që i shmangen ligjit ne t'i çojmë përpara drejtësisë. Dhe zbashku me drejtor Tonini dhe natyrshëm nën udhëheqjen e drejtorit përgjithshëm Humullaku, ne kemi tashmë një plan se si të shtrim kontrollin tonë në të gjithë territorin. Në fjalën e tij, Tavlan Balla kërkoi më shumë rezultate në kontrollet për armbajtje pa leje, teksa shtoi se dita ditës policia e shtetit por rifiton besimin e qytetarve duke i përgjigjur çdo shqetësimi që ata kanë. Një prej arsyeve pse jam sot këtu është fakti që ishte njëra prej njësive tona të forcave Shqiponia, e cila bëri të mundur ndalimin e një oficeri të Gardës Republikës që lëviste nëpër Tiranë me armë pa le. Ne duhet ulim kohën e mbërritjes forcave tona në momentin që një qytetar merr në numrin 112. Ministri i Brendshëm Balla premtoi edhe mbështetje financiare për çdo punonjës policie.